I ndar nga jeta dy ditë më parë në moshën 78 vjeçare, ish futbolist i Vllaznisë, Partizanit dhe Kombëtarës së Shqipërisë, Linç Llaku është përsjellë me respekt për nëbanesën e fundit. Në omazhe morën pjesë presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka, ish futbolist të Brezit të tij, zëvendës ministri i Kulturës, Trajnimit dhe Sporteve Nora Malaje e të tjerë. Respektet për figurën sportive të Linç Llakut vinin nga të gjitha klubet sportive dhe qytetet e ndryshme të Shqipërisë, ndërkohë që nga Shkodra ku lindi dhe deputoi me mjaft sukses për një sezon futbolistik, atë të vitit 1956-57, nuk ishte asnjë përfaqësues. I vetmi shkodran në atë ceremoni lamtumire ishte Fatbar Tjera, i cili në cilësinë antarit të Komitetit Ekzekutiv të FSHF-s bënte pjesë në stafin e Federatës së Futbollit. Futbolli sot ka humbur një nga figurat e tij më të mëdha, i njeriu që ka dhënë shumë kontribute në futboll. Nuk duhet harrojmë që ka qenë kapiten i ekipit kombëtar shqiptar në atë ndeshje historike kundër Gjermanisë në stadiumin kombëtar që Mustafa. Realisht, ka qenë ndër të paktit që ka merituar atë që ka quajtur kapiten. Kapiteni Partizanit, fitimtar, një Partizani shumë vëllus në historinë e futbollit shqiptar. Mund të ketë thënë shumë gjëra, por tek unë një Llaku ka mbetur një simbol i stoicizmit në fushën e lojës. Është nga ata futbollistë që pjesë ndërmuese të karrierës e zhvilloi e kulmoi në Tiranë, por ka qenë nga ata burra që kur nuk ka mohuar. Vendimin, prejardhin, pse jo, gjithmonë ka qenë shoqëruar me nostalgjin për vllaznin, sukseset, arritjet, pse jo dështimet e saj. Që nga mosha 18 vjeçare, ku luajti një sezon me vllaznin, Linç Llaku më pas është transferuar në Tiranë, duke luajtur për 15 vite me fanelen e Partizanit, ku si kapiten e kësaj skuadre, fitoi 7 tihuj kampion dhe 7 kupa republike. Ndërkohë që është rritën e kapitenit e ka mbajtur edhe me ekipin kombëtar, ku luajti në 15 ndeshje, si ndër më të mirët e asaj për shumë vite më radhë. Krahas titullit njështër i merituar i sportit, për vlerat e tij futbollistike, është ndërruar edhe me titullin e lartë mjeshtër i madhë.